Today we're learning countries and languages in Albanian. We'll start with countries, then their languages. Repeat after me and listen to the example sentences. Let's begin. First country, Shqipëri, Albania, Shqipëri. Unë jetoj në Shqipëri, I live in Albania. Unë jetoj në Shqipëri. Shqipëria ka male të bukura. Albania has beautiful mountains. Shqipëria ka male të bukura. The language is Shqip, Albanian. Shqip. Unë flas Shqip. I speak Albanian. Next we have Itali, Italy. Itali. Ai është nga Italia. He is from Italy. Ai është nga Italia. Italia ka ushqim të shijshëm. Italy has delicious food. Italia ka ushqim të shijshëm. The language is Italisht, Italian. Italisht. Ai flet italisht shumë mirë. He speaks Italian very well. Ai flet italisht shumë mirë. Our next country is France, France. France. Ne do të udhëtojmë në France. We will travel to France. Ne do të udhëtojmë në France. Franca ka qytete historike. France has historic cities. Franca ka qytete historike. The language of France is Frëngjisht, French. Frëngjisht. Ne po mësojmë frëngjisht në shkollë. We are learning French at school. Ne po mësojmë frëngjisht në shkollë. Moving on, we have Gjermani, Germany, Gjermani. Miku im është nga Gjermania. My friend is from Germany. Miku im është nga Gjermania. Gjermania ka makina të famshme. Germany has famous cars. Gjermania ka makina të famshme. The language is Gjermanisht, German. Gjermanisht. Ai flet Gjermanisht. He speaks German. Our next country is Spanjë, Spain. Spanjë. Spanja ka plazhe të bukura. Spain has beautiful beaches. Spanja ka plazhe të bukura. Do të shkojmë me pushim në Spanjë. We'll go on vacation to Spain. Do të shkojmë me pushim në Spanjë. The language of Spain is Spanjisht, Spanish. Spanjisht. Ne flasim Spanjisht. We speak Spanish. Ne flasim Spanjisht. Moving on, we have Shtetet e Bashkuara, United States. Shtetet e Bashkuara. Unë dua të shkoj në Shtetet e Bashkuara. I want to go to the United States. Unë dua të shkoj në Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara janë shumë larg. The United States are very far. Shtetet e Bashkuara janë shumë larg. The language is Anglisht, English. Anglisht. A flisni anglisht? Do you speak English? A flisni anglisht? Our next country is Greqi, Greece, Greqi. Ne vizituam Greqin. We visited Greece. Ne vizituam Greqin. Greqia ka ishuj të bukur. Greece has beautiful islands. Greqia ka ishuj të bukur. The language is Greqisht, Greek. Greqisht. Ata flasin Greqisht. They speak Greek. Ata flasin Greqisht. Moving on, we have Turqi, Turkia, Turqi. Unë kam shok në Turqi. I have friends in Turkia. Unë kam shok në Turqi. Turqia është vend shumë i madh. Turkia is a very big country. Turqia është vend shumë i madh. The language is Turqisht, Turkish. Turqisht. Ai flet Turqisht. He speaks Turkish. Ai flet Turqisht. Our next country is Britania e Madhe, Great Britain. Britania e Madhe. Kam jetuar në Britaninë e Madhe. I lived in the UK. Kam jetuar në Britaninë e Madhe. Britania e Madhe ka qytete të mëdha. The UK has many big cities. Britania e Madhe ka qytete të mëdha. The language of Great Britain is Anglisht, English, Anglisht. Unë mësoj anglisht.
I learn English. Unë mësoj anglisht. Our next country is Rusi, Russia. Rusi. Rusia është shumë e madhe. Russia is very big. Rusia është shumë e madhe. Kam lexuar për historinë e Rusisë. I've read about Russia's history. Kam lexuar për historinë e Rusisë. The language of Russia is Rusisht, Russian. Rusisht. Ai mëson Rusisht. He is learning Russian. Ai mëson Rusisht. Next up we have Zvicër, Switzerland. Zvicër. Zvicra ka male të bukura. Switzerland has beautiful mountains. Zvicra ka male të bukura. Shumë shqiptar jetojnë në Zvicër. Many Albanians live in Switzerland. Shumë shqiptar jetojnë në Zvicër. In Switzerland there are 3 languages: Gjermanisht, Frëngjisht, Italisht. German, French and Italian. Gjermanisht, Frëngjisht, Italisht. Në Zvicër flitet Gjermanisht, Frëngjisht dhe Italisht. In Switzerland, Italian, French and German are spoken. Në Zvicër flitet Gjermanisht, Frëngjisht dhe Italisht. Our next country for today is Canada, Canada. Canada. Kanadaja ka natyrë të mrekullueshme. Canada has wonderful nature. Kanadaja ka natyrë të mrekullueshme. Shumë njerëz flasin frëngjisht në Kanada. Many people speak French in Canada. Shumë njerëz flasin frëngjisht në Kanada. The languages of Canada are Anglisht and Frëngjisht, English and French. Anglisht dhe Frëngjisht. Në Kanada flitet Anglisht dhe Frëngjisht. In Canada you can speak English and French. Në Kanada flitet Anglisht dhe Frëngjisht. Our next country is Mexique, Mexico. Mexique. Meksika ka kulturë të pasur. Mexico has a rich culture. Meksika ka kulturë të pasur. Meksika është e njohur për ushqimin e saj. Mexico is known for its food. Meksika është e njohur për ushqimin e saj. The language of Mexico is Spanjisht, Spanish, Spanjisht. Meksikanët flasin Spanjisht. Mexicans speak Spanish. Meksikanët flasin Spanjisht. Moving on, we have Brazil, Brazil, Brazil. Unë dua të vizitoj Brazilin. I want to visit Brazil. Unë dua të vizitoj Brazilin. Brazili është i famshëm për futbollin. Brazil is famous for football. Brazili është i famshëm për futbollin. The language of Brazil is Portugalisht, Portuguese, Portugalisht. Në Brazil flitet Portugalisht. Portuguese is spoken in Brazil. Në Brazil flitet Portugalisht. Moving on, we have Japoni, Japan, Japoni. Japonia është një vend modern. Japan is a modern country. Japonia është një vend modern. Tokyo është kryeqyteti i Japonisë. Tokyo is the capital of Japan. Tokyo është kryeqyteti i Japonisë. The language of Japan is Japonisht, Japanese. Japonisht. Ajo flet Japonisht. She speaks Japanese. Ajo flet Japonisht. Moving on, we have Indi, India, Indi. India është shumë e madhe. India is very large. India është shumë e madhe. India ka shumë njerëz. India has many people. India ka shumë njerëz. Unë nuk flas indisht. I don't speak Indian. Unë nuk flas indisht. Our next country is Egypt, Egypt, Egypt. Unë vizitova Egyptin. I visited Egypt. Unë vizitova Egyptin. Piramidat janë në Egypt. The pyramids are in Egypt. Piramidat janë në Egypt. The language of Egypt is Arabisht, Arabic, Arabisht. Ata flasin Arabisht. They speak Arabic. Ata flasin Arabisht. Fantastic.
Now you know a lot of countries and languages in Albanian. I'm sure that there are many other countries and languages, and if I did not mention your country, please try to guess it how we say it in Albanian in the comments below, and I'll check it for you. If you enjoyed this, please give it a like, subscribe for more, and check out the Learn Albanian vocabulary playlist for your next lesson. If you're serious about becoming fluent in Albanian, send me an email at shqipify@gmail.com for one-on-one lessons, which you can find in the description below. Shihemi në videon tjetër.